Ça po ndodhi herë? Ça ka Po ndodhur? ça ndodh? Ka dalë në veturë në shesh krejt, mo, ça ndodhi? Ka dalë- Komplet. Komplet. VC-ja komplet. Pret të gjithë zonës, a? Qosh, jo mër zotni, jo. Të qosh e avlis teme, Po, po setat kanë dalë jashtë. po pra po nuk janë Nëpërmjet- kanalizimet e nëpër- tuja. Jo. Janë gjithë lagjes, Po, apo? gjithë lagjes, nëpërmjet asaj, ka ardhur ujësjellësi, e ne e ka vu mu maj tubin e Aha. ujit, mu maj në vetore. 30 cm, e po, ti, ku e ka vu tubin, Pra kanë vënë ujërat e zeza mbi ujën e pishëm? Uj- Ujërat e bardha, maj ujërat e zeza. Ka që gjatë 15 vjet. Se vazhdon ashtu. Vazhdon. 15 vite kjo Ora situatë. zotni, çka situatë? Ti jeton me ujërat e zeza. Po, ora më shton, kemi jetuar në ne me ndër më thonë në mut, më shton do të jetojmë se na s'kemi ku shkojmë. Ku të shkojmë? Tani unë çer çer borxhit kam, ato mundrën me ndër më thonë mundrën e lagjes, prin që është silikat e në krye të vinë të djera këtë. A i ban ti si gazetar ato? Mi më, aty s'jetohet një minutë, jo Po, jetosh 15 vjet. Pasha zotin, pasha zotin vetë se unë të koha nuk dili jashtë. Nuk dili. Nga era e keqe, ë? Qërë tha orte, po na vetë orë më burë dhe më që na...